Marrë vëmendje shumë nga audienca. Kemi po që është komentu, është të komentu, ma dhe një nominim gogja i fort. A jem 5 apo 7? Po, që tash, bashkë tje dhe një ati shok, shtu se pa i popën përzijem pak komplet. E di që një oni kanë qitë këta tre që gjysën së pëmirën vesha po flasin, gresa rezit dhe fulneti. Ma të zhonë më shmet, është Arja, tjetër. Është me Vlani, gjithashtu e kemi edhe Besfortin si dhe Gjanetën. Që, ja, ku i kemi këto të nominuaret. Po, që këpytja këtë dërni me shpëtu, se këtë dërni me ljargu, është shumë determinuse, diqy shpëfatin e këtëne banove, se krejtë që asit tjetër kiti edhe me vota, ndryshe funksionën një noti, kur tojnë këtë dërni me ljargu, diqy shpëtë i votën kondë, dikujna. Këndani është të vëdhen, pak ma. Se kush do me fitu, se qysh do, do me thunë, shumë lunë rallë, pytja. Unë, veç një sen që nuk pekuptoj, a jonë të edit këta që Mrana Qasaj Darkës e nominumve, se e një varezin që tha, publiku nga ka pa, nuk është kur gjo kjo Dark. Në fakt, kjo Dark është shumë. Kjo Dark është një mini Big Brother, Mrana Qati Big Brother, që mahët veç me këta që jonë të nominume dhe publiku, ka mundësi mi pa këta në raport të mirë ose jo të mirë me njoni tjetrin ku e determinojnë për një me fatin e tëna. Sepse ata tjerë që nuk jenë të nominu nuk përzien në këtë darkë. Këtu mujnë me shpallos shumë sene. Këta nuk pe kuptojnë është tani fakt që më rana të darkës në nominuve, këta mujnë me ndreqë raportin komplet që ato vota nësi kanë marë deri dje që mujnë mu ljargu, më rana që asoj darkë kanë mujnë me ndryshu komplet fatin e tëna. Sen që nuk po besoj që në të e kuptu, si do më të reze. Reze, po më duket... Gresa ke diçka që më surprizaj, dje për faktin që ke shumë e matun, krahasim netve që të kalume që kena, ose dhe të kalume që kena pa Gresën. Por vetëm në rolin e moderatorës. Në rolin e moderatorës, po dhe kur ju bu pytja sana që vendosim e protestu me një moment të caktum, kur ju bu pytja që pëse është e egrë me gjitha femrat më në shtëpisa, ju vendosi... Tentoj mu përgjith të pak të në 4-5 herë më rana natës, po rezi kaj vazhdimisht që janë dërprejke dhe nuk e leke për mu përgjith në asë një fund të bu mimika, grimasa me Vlanin. Edhe prita që Gresa me një moment ka medal, që ajo Gresa që i ramësu me pa, ke kondër ta. Shpreha e të lutem, vazhdimisht për me lion me dhonë një opinion dvetin saj për këtë pytjes që ju bo, nuk ju dhamë, vendosim e protestu, kur vendosim e dhonë përgjigjen, krejtë synë të dhe nuk e dhonë e farë përgjigje. Qka tha? Ashtë si përfundem. Pikërështë që kjo është momenti që është pra Darka e të nominumve, pëse është që ka është e rëndësishme, sepse që të tash këta vrien a jënë lojtarë për një me, apo pojnë loj, apo jo, ose në fakt, krejtë dim që tash më kjo është loj edhe pa e pas, pa ka shumë një fatloj strategjie që është për dënë ti me shku hap pas hapi, trup rruga në barë me 15-17 personat të tjerë. Edhe këtu të është shumicën i kemi pa pak nën hien e qasaj që kam bo zhurmë një avë maherët. A i kemi tisa klipe t'i shohim? I kemi një pri klipeve që t'a shohim vazhdim dhe këthejemi t'a komentojmë. Shkoj me morë? Shkoj vete? Please, rruje vete. Pse po i... Qecën e venës shkoj me morë? Qecën e venës shkoj me morë? Se po fërën brane, e të shkoj tjeti dhe. Kur në brane, e kur në brati, kur pëtët, kur pëtët, kur pëtët, kur pëtët, kur pëtët, kur p Për qëka? Se se su shkuja ti? Për qëka? Kur aji ndërhyn. Ku ndërhyti? Dimëndi ku të shkuja ndërhyti? O, falim dhe. Kjo e pat, kjo e pat, me ta e pat. A falj se këmë, a bita sa alo. E, për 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 A bëm bre se vëshon të daj. Okej, okej, a mund të shmullë t'ju t'na? Dotem të gjithë paqlajnë e mëllë, për azëve do t'piki, do t'njështë e piki. Lutje. Zakonisht këto... Unë shajtë këtë vesh me hungër ushqimin, më njemi janis me folë, së është... Le, ose din leje me këto, ose din tone që e ki. Oke, mi shkëtë. Sepse vish vetën e mundan. Vashdojmë, me këto e që zakonisht në darkën e të nominumve, këto matë fortat i kemi ma ka fundi. Kjo është darka e parë që për një me që ta ma të fort të filimit që po konsideron, është prit që kanë me shpërty, po që kjo mungaj? Që kjo kërë në shta... Unë argumentet të forta për me mujtë me tregu arsyën pëse këta nuk do të mulli argu për e shpisë. Qëllimi të në pëse kanë hi brenda në halos për kuptojmë, se kanë kapë një farë vrullu dhe veç... Veç po sulmohën një onë me tjetërin, pa një dishka caktume, pëse në po të sulmoj ty nuk
kam nëj farë ideje pëse po të sulmoj, veç ti është dona me të sulmoj në ty, ti dush me më sulmoj mu edhe me bot dram, qëto të panevojshme, që kur nëllesh me këshu që kanë të tonë prej fillimi dhe një fund, nuk po thonjë kur gjë eqë. Po vazhdojnë fatë kësërsh që se bulizim, e kemi pa rostin e gjenitës që i thotë krisës, fjallë të spifnojmë na këto ti e kështë ti e ashtu, ti e kështu, ti e ashtu, dhe veç po ofendohet njëni me tjetërin pikërësht pa e ditë arsion. Halo, do me thonë nuk e kemi dëgju një debat për një qështje të caktume. Unë kom pas shprejsa që pak të në kjo dorkë që është reze, që ka mujtë me dëshmu të kundër të në që nuk është veç i zhonë shën po edhe ka një mendem, edhe një qëndre. Pikërësht që kjo përqatun është dorka. Tënë kohën, të folë, të bërtit, në në falë njëre, shumë i pa disiplinu, edhe të mësë respektu, se onë jem publik në këtë rrasë dhe shumë të tjerë. Onë nuk mujta me poa diqka të bukur nga ona e rezit përshka këtë mësë disiplinës totalja dhe mësë respektit. Është e vërtet kjo, po rezit është e mërja të vetën. Do me thonë milionën hje prap këta banor. Me zhurm. Me zhurm. Milionën hje këta banor, mos mu diskutu kur gjo që ka dojnë këta me diskutu për me ndru nështë ta mendimin e tënë që kanë, për me ndru mendimin publiku që kanë për ata. Rezi pe bëndë vetën. Munal me këshfirë tash, prej filimit darkës, dherim fund darkës, ku shukun kërë fjallë ashtë rezi? Bon. Do me thonë në një formë, se tjetën ajo shtu e më rritë qëllimin e tina që aj me met ikona e kësaj darke, nëse u konë që aty qëllimi tjertë, thjeshtë mos me egzistu, me zhurë, me qysh do që është tu e boaj, ajo është tu e arrit atë qëllimin e vetë. Po sa është e mirë kjo për rezin e qëllimin e tina, kjo mbetet mu panë të ardhëmën. Këtu e ka arrit këtë qëllim, po këtë qëllim e ka arrit branda një obës, që automatikisht për neve që nuk e kemi njoftë shumë përveç roljeve, na kemi pas pritë shmëri që kemi pas shumë të qeshuna prej rezit, një farë energjie komplet tjetër, pra po thonë që janë një kas që janë disa tiktokera, dikush është aktor, dikush këngëtar, edhe tash e prej një personit me ma shumë përvoj, na e presim një menaxhim pak ma të mirë të situatës, po fatkecësht e kemi po që nështa Arja është një befasi për mu që nuk e kemi njoftë, edhe është një gru shumë e strukturume që pe kuptoj që ka po folj. Që është problemi që nuk po kuptohëm fërt që ka po thojë rezin, unë e prej fillimit nuk e dija që ka ka dashtë me thonë përveç që ka bërtit. Një diçka me përmledh. Njëjtë edhe prej vullnetit, kom pas për shmëri shumë atë mdoja. Edhe jo vështi, po shumë njerës që njohim vullnetin si gazetar prej ashtit e presin vullnet që në momentin e par që t'jepet fjale, a i ka me shpërthyja dhe ka me mujt me deklaru me fakte sanë të caktu me sanë që nuk ka ndohë. Ashtë problemi edhe në këtë rast kundërshtori me atë që debaton, sepse krejt po ankojnë që nuk mundër me folj edhe vullneti, tha nuk ma ke jap mundësin, mull me folj me të njëjt nga i rezit është ankun edhe Gresa, e cila rezi premtoj që prej nesër, që i pjen prej sot, ka mu zgjur më njëzme, pikofë edhe mu njëftu. Rezi nuk pëjallja mundësin të tjerëve të njëftohen. Jo, këta veç automatikisht mundër me lojnë rezin pak më anash. Se këta du të mjadhon mundësin, se du të mjadhon këta mundësin në rezit vazhdimisht për sanët tjera që është një buaj karshik këtu në banorve. Do me thonë ti nëse mu nuk kam lenë me të njoft, pëse unë do në marrë të ti me të njoftë, pëse unë s'ko me vazhdu me njoftë Agnesën, edhe me kryu tash një raport që mund me konë për publikun interesant që ka shka shka ndodhë mes me Agnesës, nëse ti nuk jetu më vonë mu njëtin sen që unë e pelipe. Do me thonë, nuk është arsye kja, nuk mundët me egzistu arsye, ti s'po më lenë mu me të njoftë. Automatikisht, që kjo është deformati që nështa prej shumë njerëzve që kemi pas prej qëmëri që kanë me shpërty, po dollin disa që po na befasojnë dhe krejt i kemi në një dimenzion. Për mu Arja, nëse veç e komentojna Arjan, Arja për mu metet një prej figurave që dhe me menagju situatën, pa mërë parasysh a është në favor të sana, a nuk është në favor të sana, dhe në sakt që ka është të folje dhe ka në mendim të sakt karshik kërejt situatave që i thot edhe i qëndrën mrapa atyone, dhe më thonë kanë akuzu Arjen që ka një raport shumë të mirë me rezin, edhe ajo është vazhdimisht të jau të regu që nuk kam raport unë të mirë me rezin, unë e rezin e një prej punës, po thjesht e kom urejt si karakter. Më thonë, ajo është vazhdimisht të e tregut, ashtë kush dënë me kuptu, është qështje e tëne, kush dënë me kuptu, një është qështje e tëne. Nëse dikush, apo folim për pjesën kush me nujna që ka medalja, apo prej sa? Jo, hajte për shumë dhe një klepse dhe për dikom pas na me folj, besa, edhe një banor se diskutum. U kry. A do në hap njëri nga qunat këtë verë? Do e që i nëskë. Por shane. Që desh ati ti? Hapë se në verës. Nuk është. Ajo okej? Po hëngra këto. Dënuri?
po. A, donë. Në rrështë, da. Kësho në altë, kësho në altë, kësho në altë, kësho në altë. Kësho në altë. Okej? Qa është këtë djapë? A ma qëtë vizë dhe pak. Po? Qa ka dosh me thonë autore? Që shta është këmë e vetë, start. Oshtë ideja që saj video? Ideja kësaj video është që Greta të dosh të mjebë, sëri me të ujim fetës. Mirë, mirë, po... Me folë për gërë. Se të me pama. Se s'ka ndodhë kur që tjetër ma interesant në këdo arë, ko pjeri. Që këmë e dikush... Që këmë e momenti ma interesant, po gërë. Okej, mirë. Ata diskutojmë rëndë dhe rëndë banorët. U diskutu Greta, Rezi, Vullnete. Êshtë diskutu pak dhe Arja, po letë ndojme dhe pak tek Arja. So është rezikuar Arja nga kë nominim? Prej krejt që të në që jënë të nominum sonte që ka medalë, dikush prej të në do me thonë metët këtu Arja edhe Gjeneta që nuk janë nështëta mjaftushëm të njohëtu në publik e që mundët mi penalizu. Tash mes Arjes edhe Gjenetës, unë menoj që sonte predispozitat për mu ljargu i ka Arja. Pse? Gjeneta din me ku në zhëndshme. Gjeneta din mu kyqë në muhabetet të caktume, a kyqët mirë, a kyqët palidhe, dikon, nuk është me rëndësi, a e me rëndësi kyqët edhe me rrindë vetën. Gjeneta është një mini Gresë, bukvalisht. është një mini Gresë, është një... Në qëtë mes. është një mini Gresë, po në këtë rast, Arja nuk e bënë që ato atash. Sa pi e pët hapsin prej 20 vetave mu pa në publik, me jetët ma shumë Gjeneta se sa Arja. Që që kjo është rëndësia që prej sekundit të parë që futen këta në Big Brother, duhet në mënyrën maksimale me narani e vendsy që me i majtë menë. Fatkecështë, për disa njerës ma të strukturum në shta, si Arja, marrin ku këto formate. Qështë kemi pas ata edhe personat e tjerë pasiv, po cilë të fati i tyre, e kanë edhe një ofë kohë për me shprej vetën, e këto Arja dhe me thonë është. Po në anën tjetër edhe dikuj që spinijët zoni, e kemi pa në shta ma shumë sekret që ta në publik, e jemi rritme, të është Besforti. Që atë ndodhë me fatin e Besfortit? Nuk di, ka diçka off. Ka diçka off në Besfortin. Do me thonë, e ka diku një sigurej së të rrimës të nalë, që ajë thjesht nuk është të ullit. Nuk po mundët mund gjitë, nuk po mundët mu kap me... Me Rezin këtë ras që është në shtatë në të njëtin profesionat dhe kanë mundësi për me diskutu shumë sene. Herë pasirë i shonë dhe të afert, mu më befason shumë, i shonë të diskutu mirë, po kemi, po bla bla. Ashtë një ndëgjot shumë i bëshkup. Vesh të retët, e shumë mas 20 minutave është të përloa me Rezin. Ose është të përloa, ose është diska të gatun kuzhinë. Do me thonë, vesh është thjesht nuk po mundët është i distraktum halja. Që nuk për gjenë vetën të kërkush mrena shpisë dhe thjeshti kara out of nowhere me jetu me 20 veta. Një pytje e publikot ishte për raportin me Dionën. Po, Da, ta është e kjo gjëtë tjetër. Jo, jo, pret, ka dole pak. Nuk e di, adin që ishë mund me kone dhe formë e lojës tina bre, abidin. Thjesht me afru, dikon. Apo ndoshtë afërsia me Dionën, sepse e shumë që është një qike mirë. E kujdes shme duket, dindër shta mundet me pas njëtë përbashkët. Qka? Besfortja, pëthune. Unë nuk përmendoj, asë njëherë nuk përalludoj në lidhje këtu brenda shtëpisë mes Besfortit edhe Dionës me pas qartë, po thjesht një person i cilin ndër shta mundet me gjithë me pas qka me folë me to. Po, zakonisht e dim që janë disa karaktere që është përfaqen për mes të tjerëve. Kjo është një histori e dëgjume edhe më herët. Ashtu që është përmendëm edhe Gjenetën me Gresën që është malet kër i kini është ma gjitha një kapësh për qatë bale. Nështë a kjo që është përdu Diona për kundër që nuk e kemi njoft, e ka një farë tonalitetit zonit, një farë qasit që po bjenë sy në shtëpi, po vërihët, edhe nështë a e shfrydzan Besforti, është ase personi që, janë të persona që pa e pas dikon një mek, ose dikon pak, e kam problem individualisht me ronë sy. Uroj, se përson, këm pritë shumëri të mdoja prej Besfortit, pra pëtëm duke e njoftë mas shumë të si një aktore dhe e dim sa fani është, sepse veç kur gjo fan edhe pozitivitet halos për kemi në shpe. Okej, totalisht, na vyjë neve dramat, po pile di shka bre me kesh. Ama du të mi zbut që to drama, du të me kalu bre... Kretë zhanërët mi shtitë. But, mu lidhë në një diçka tjetër. Këtu, unë e thjesht pomenaj, që që ka ndodhë mrena tre mujve të kalium në Big Brother në kalium, këta e në të tentu mi bo mrena tri ave. Dëmë thonë, kërej që ato drama, po kur të hargjohen që të tri ave tre mujt e të në,
që i kanë bu plan, këta mi bu për të rjaftë, që kanë me dhonë në një të ardhë. A me qenë se falem për Besfortin, a rezikohet Besfortin nga kjo nominim? E, jo. Sa? Une nuk menoj që rezikohet për dy arsye. Gonxhe, e para nuk mundet mu reziku se njerës e dojnë Besfortin edhe ata që e njohin njën shumë njerës që e njohin Besfortin edhe dojnë qatë pozitivitetin e tina dhe mund mi dhonë kohë edhe pak për me mri, me shfaq kjo qatë pozitivitetin e tina për dalim nështë ta për njerës dhe tjerë që nuk janë të famë shumë mjaftu shumë sa Besforti e që mund mi penalizu qaj fakt. Ta zëm me Vlani? Une me qef, me qef, tash nësë une vetëna, me Vlani sot... Ishtë po folio, Vlori janë së mlja me folio, une, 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 ka dole pak. Unë mytë të folë, folje për Dianën, e kur ke nisë. Po tash vështë se ke zbuluti, halo, si karakter Dianën e muqë, po më pëlqenë, asë bari më zdjeni noti, Vlori janë regull, jemi. Êshtë që, mirë, ndoshta... Po, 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 është Dianë, ani, do ta kuptosh më vonë, kush është Dianë, a kome qenë një prej favoriteve, une besoj, këto jenë prej të shmëritë një prej faj. Ashtë mos me Vlani. Me Vlani edhe me Vlani këtë. Kur gjojë që nuk po banë interesant, edhe kjo një farë, ase që veç me atë qëndrimin një obubajat të tjerve, edhe mu po më doke që është në këtë kategorin më të rezikume. Po, edhe onë e menoj që është maj rezikume, edhe faktis, ati që është me Vlani po më doke që po donë me shfaq një profesion të tina i cili i mungon në realisht. Kjo po donë me dhoni farë bindje që unë jëmë këngëtarë dhe kom karierë. Okej, je këngëtar, ki karierë, po edhe, apo kuptën, do me thonë, detyrimesh kjo është të dash me kriju një personalitet në publik të cilin dheri sot nuk e ka. Nësone vetëna, nësone foli për këtë publiku në këtë rast, me Vlani sonë të im ledhë plashkat, ishte nërë sjetëll edhe janë bathë ka dalale për derës shpis. Po tash, kjo metët mu pa prej